Bashkues jeni me edicionin e lajmëve të orës 15. Gjykata themelore në Prishtinë ka njoftuar se ka shtyer ekzekutimin e vendimit të kuvantit të komunës së Prishtinës për këmbimin e pronës në Prishtinë Re me pronat në Zllatar. Departamenti për çështje administrative i kësaj gjykate e ka aprovuar si të bazuar kërkesën e Institutit të Kosovës për drejtësi, ashtu që ka vendosur që të shtyhet ekzekutivi vendimit të kuvendit të komunës së Prishtinës për këmbimin e pronës së kësaj komune në Prishtinë Re, duke aprovuar kërkesën e IKD-s për shtyrje të ekzekutivit të vendimit. Gjykata vendosi se ky vendim nuk do të ekzekutohet deri në momentin kur gjykata të vendos mbi meritat e këtij rasti. Ndërkohë vendimin e gjykatës